Nga skuadra superfosfati vjen Jonida Fitness. Nuk besoj se kërkon shumë shpjegime. Shive shkruaj mo. Ajo ka lënë pa mend një dynja të tërë. Tani ka ardhur të na heqë petllën. Ne që kemi ngel. Jonida pëlqen brumjet e qeta në nyje dhe qëndrimin pranë vatrës me vetë dimrit nën shoqërinë një gote vere. Por në qoftë se dikush e shqetëson në momentet e saj të relaksit, duhet të bëhet gati për fillimin e luftës së tretë botërore.